në kam, për bri kryqit Krishtit, që ndrote nana e ti, Maria. Në kam, sepse syt, edhe pse me dhimje, edhe pse me vujtje, edhe pse me peshen e padrejtësis, i ka pas ngulën të Krishti birivet. Prandaj Maria ka qëndru në kam, sepse ka shikju drejt Krishtit, i ka ngulë syt në te. Edhe kështu, qëndrushmënia ka ba me te kalu dhimjen. Edhe në këtë moment, Krishti tu e pa nanën e vetë kështu, ja ka dhuru Gjonit. E bashkë me Gjonin a ka dhuru krejtësisht neve, që ta marrim shpinë tonë, Marinë, e ta kena si nanë të fortë të qëndrushme. Maria është nana gjithatyn e nanave të cilat gjendën përballë vujtjeve të fëmijëve, përballë personave që vujnë dhe i fton me çu syt nalt, me pa të Krishti, sepse në Krishtin marrin kuptim tona vujtje, tona dhimbjet, e në Krishtin zgjidhen, sepse Krishti i çon drejt ringjalljes, drejt shëlbimit.